sa shanse ka që të përsëritet skenari 2020-s, pra që partia e dytë, që është PDS-ja në këtë rast, të krijojë dhe të udhëheq një koalicion qeverisës nëse dështon mandatari aktual? Ishte, e keni menduar një gjë të tillë? Edhe kjo pyetja jote është me vend, sikur se ishin edhe të tjerat, pra është edhe në Mal të Zi mjaft aktuale edhe bisedat nga mediat, por çka është më serioze nga Bashkia Evropiane, edhe pothuaj se të gjithë janë të njerëzit që duhet të kemi një qeveri stabile, një qeveri me një shumicë serioze parlamentare, jo vetëm nga 41 deputet, çka është minimumi i pragut të parlamentit zësisht të qeverisë dhe të shumicës, por të kemi një shumicë e cila do të kontriboj, pra 2/3 e saj, do të qoj deri të ndryshimet në prokurori, në organet gjyqëse, gjyqëtare, dhe do të bëjnë disa ndryshimet të cilat janë të domozdoshme për Mal të Zi, le ecjen e saj drejt integrimit në Unionin Evropian. Me siguri të gjitha këto ndryshime pozitive të cilat duhet t'i bëjë Mal i Zi, nuk mund t'i zhvilloj pa prezencen e një subjekti politik i cili ka profilin e saj pro-evropian, i cili ka mbështetjen e perëndimit dhe të shteteve të bashkuara të Amerikës, pra në pyetja është Partia Demokratike e Socialisteve. Edhe vetë Spajic është i vetëdijshëm, dhe disa aliat të ti e në veçanti përfaqësuesit e popujve pakic, të boshnjakëve, shqiptarëve, dhe kroateve, të cilët janë të një zërit dhe me deklaratët e veta, se në qovë se dëshiron Mal i Zi të stabilizohet si shtetë dhe të ven në rrugë të drejt institucionet e saja, atëherë duhet që PDS-ja e ish presidenti Gjukanovic të jetë pjesë përbërëse e qeverisë. Me siguri edhe unë jam i mendimit se ne do të jemi pjesë e qeverisë në qovë se hymë biseda serioze, por jo me mbështetje të qeverisë, ata qka beri dhe qka vendosëm para dy viteve. Me Dritana Abazovic. Pra kryeministrin teknik në IKE, Abazovic, i cili duel le iku agendës le marveshës që kishte me Partinë Demokratike Socialiste, le mbështeti binshëm ndryshimet të cilat u banë në Mal të Zi, ku ishte në pyetje kisha ortodoksit sërbe, pra marveshën me temel me kishën sërbe, e tjera vendimet të cilat ishin në kundërshtim me vendimet le marveshët që i kishte me ne, por edhe me popujt përfaqësuesit e popujve pakicë.